njerëzit injorant. Fiks. Për këtë jam të thonë, e kam temën pak. Normalisht edhe unë nesër mas nesër. Unë e du për vetën time. Botën. Po. Jo për botën. Po. Po më bota ke çun s'ke çun. Unë kam atë që më ka bërë dhuratë Zoti. Po, po. Po ma dha dhe çun, Zot faleminderit. Po. Të kem të dy. Amin. Pastaj çfarë tjetër shkruajt më? Po. Jo, ma është Tash edhe unë. Është më prek, ai kupton se gjithmonë jam nisi kur Po jo më të jo enough. S'di si me e thënë shqip. Jo e vlershëm Ajo ose është jo. prishne, o baby G, ajo. Se unë për babin s'ka do bëj kuptim gjithçka, ajo sa. edhe pse nuk jam çun, unë jam si 10 çuna për babi, e kupton kur vjen të sa gjëra. Edhe nesër mas nesër, pse s'kam vlla, unë nuk do i ndroj emrin tim. Prap do i kem emrin tim, sepse pse është kjo duhesh me ndru emrin. Jo, nuk do e ndroj. Edhe unë gjithë jetën time do i plotësoj ato gjërat për mamin edhe për babin. Emrin, vallai. A? Gruaja ime do ndroj mbi emrin. Okej, pa tani burri tim ka me kuptu, e kupton, nuk kam vlla Po, po, edhe, kuptoj. Do e njoft Brikenën sa kokfort është. Kemi ndru. Po, po. Keme ndru ti. A, në univers Keme ndru paralel. Veç më erdhi në i vrinë e zeja, se ty aty të zhduket. Kush? Unë nuk e ndroj Mateo. Jo. Ama masën e kur e shif, ama masën e kur e shif babe që kanë edhe çun edhe gocë, vdesin për gocë, se unë nuk e kuptoj kjo. Po normale se goca të zbut. Komplet sjellje tjetër do kesh me gocën, komplet sjellje tjetër do kesh me çunin. Po nuk është çështje dashurie, se do njëri më shumë, njëri më pak. Po nuk mund të trajtosh njësoj një femër dhe një mashkull. Po. Çuni do makina.